Dasmë shqiptari 2017, para që të videon e një burri i cili ka shpërndar gruën e ti dhe tradhtinë e saj që e ka bërë me shefin e saj në një vetur, pra në një makinë. Nëse nuk doni të ndëgjoni zërin, ulni volumin dhe ndiqni historinë vetëm nga shkrimi. Edhe unë, si çdo tjetër, kam një histori të cilën dua ta bëj publike. Po ashtu edhe një video, andaj kërkojnë nga ju këshilla dhe ju lutem mos më ofendoni. Unë jam një djalë 27 vjeçare. Historia ime ka të bëj me një femër. U takuam para 7 viteve dhe kaluam së bashku 5 vite të mrekullueshme. Plot me dashuri dhe lumturi. Ajo ishte në vit të parë të shkollës së mesme, ndërsa unë në vit të parë të fakultetit. U takoheshim çdo ditë. Kaluam momentet e mira. I patëm fjalet me u feju dhe me nxi e përfundova shkollën e mesme. Atyre viteve unë nuk kujdesa në ekstrem për atë. Ajo nuk qëndroi ke mirë financiarisht dhe unë isha me mirë në atë gjendje. Me besoni që edhe isha shpirtin masaj, shumë e doja me një dashurit e pasër si loti. Me zi e përfundoj shkollën ajo dhe hyni në një restoran si gotlarëse. Ashtu filloj një herë në fillim dhe nuk kesh i pajtimit heq me punu, po smi veti letrat dhe nuk me pyeti hini në pun. Dhe as 2 muaj nuk shkun që punoj. Janë zona mesajet që kesh njës biseden me shefin apo me menagerin e restoranit. A i ishte një njeri në mosh i martum dhe si bona zahit që unë e di për mesajet. Vendosa me e përsjel dhe kur dilke prej punës, ajo kryke në dhet, të natës. Ndërsa mu, me thojke, zemër po vënohë në sante se kena shumë punë. Okej, thojsh ajo nuk dike që unë isha jashtë restoranit. E ajo zonja rriken tavolinë me menagerin ka 2 orë. Ndërsa tani ka ora 12, më thirke, më thojke, hajde merëm se e kryva punën. Okej, thoj, isha onë. Isha non stop në përsjallje se do isha me në zonë me pelë për dore që shtot populli. Vizitova disa herë restoranin dhe menagerim qyrë këma shikimin e një njeri pës që e kesh kë. Kishe kës po edin se qka po baj unë mas shpines tina. E nuk e di ke ish kreti se unë të gjitha i kisha me planifikime. E disha që shpejt do të bajnë gabimin trashanik. E dashura jem u mundoj ke mos me uverej të shkreta. Po gjithë ka uverej ke, sidomos të mnyra e të folurit u mundoj ke që të bohet tepër e mirë me fjallorin. Një nati thash, son të mos prit marrë me të marrë se po shkoj me lujt një termin fotbal dhe besoj që vojnohna. Dhe unë shkova si zakonisht tek vendi kur isha për të përsjellur. Ajo përfundoi punën në ora 10 si zakonisht, por atë natë doli në ora 9. Me menagerin, por ajo doli e para e menageri shkoj mrapa që ta marrë me veturë. Aty më dukë si kur gjithë shka përfundoj. Zemra dojke me mdalë prej vendit, sepse mu isha me imaginu se qëfar përfundimi do ketë kjo natë. Ju shkova për mas me kerë, pasi unë kisha dyshime rrëth lidhjes e tyre. Unë i telefonoj i them se terminin e kam në ora 10, vetëm dashta me tani zonin
se qa po ban aji lodhë në punë. Ajo e lëshon zonin e muzikës pak aty në vetur dhe me thëtë nimi ma vonë se kena shumë punë, e s'po muj me folë. E aty u shlirova e dita që gjithë shka sonte do të marë fondë. Shkuan me makinë tek një park në qytetë, edhe hinën gogja thellë me makinën. Unë e lash ma poshtë dhe vazhdova me ecë pak me umë shefë, edhe me përsjellë gjendjen. Aty një herë kishte vetëm biseda edhe busjeshtja. Ndëgjova menagerin e saj duke i thonë krejt hot e keqat frajerë. Edhe kjo i thot, jo hot, po asë nuk ma dziglën, me falin në shprejhje. Aty kuptova se qëfar femre kam në durët e mija dhe e pash fityren e sajt e vërtet. Dhe menageri i kthehe duke i thonë për me ta dziglu, ta shta kalzoj unë ty se qka është dziglimi. Dhe fillojnë që të puthen në makinë. Dërsa unë në atë moment e nxjerr telefonin dhe vazhdoj me e xhiru. Edhe pse ishte shumë tërë, por kur fillojnë që të bëjnë marrëdhënie këta dy, dalin mbrapa veturës. Përfundun mbrapa në veturë dhe aty ju bike drita fytyrës, edhe unë me telefon në dorë, si i trend ju kërsas në dritare. Qohet menageri ma të vrullin duke menu që unë jam doj një hajna po kalimtari rastit dhe kur me sheh mu hup krejt. Edhe s'mujke me fol e as me qit as një za. Ajo e jemi nuk dike se qka pëndodh. Eshti kryt pak në vetur dhe i them apo ta dziglën kë hys e shekhet video që po ta baj ka mu konë malkimi ytë, si kur të isi e konë malkimi jam në jetën dëmë. Aj menageri me tha, largohu për i kësaj se ti e një djali mirë e kjo sësh për ty, shoko jam. Po ta tham si vlaut dhe kur mi tha këto fjallë mu kujtun, ato fjallë të tia ma heret, kur i tha kësaj, dashurës tem që krejt hot e kishet frajerë, do me thonë me shajke mas shpines e para shpines kishet po të qëtësoj. E kam godit në ftyrë e urëzu a i farë kiloni me të parën rënë tokë. Hypan kërtem edhe eca. Me videon tashje pose daj, unë dalë shfryzoj sa herdu, atë qikë se qashtu jam marrë vesh me ta. Sa hertë kam pak shefi, dham hajde që to, që i kam të kry punen, e maltretaj edhe shkon mandej, kati shkohet, tani po qanë non stop, thot fshi e vidjan, se kjo qa po bojnë na është te për e keshë, por fshi e vidjan dhe lemra hat, se e di që të kam të rathu, kam gabu, dhe nuk e meritoj të rjetën të emë me vujtë për një gabim që e kam bo. Unë ende po vazhdoj me këtë timen sepse jam dëshpëru totalisht se sa shumë e dashta e bona për ta aja mund të rathoj edhe mbjen i nati që nuk e kisha një oftë heqë. Por jetën ka me janë zi që shto sa du unë kam me qfryn ta, më falin shprejhje, tash e ka një shoqet mirë, e po me naj me i thonë, merë dhe shoqen, e mandej po e fshi videon, e mandej mi thonë myto e kur mas ti po fsha sytë. Falna që e zjata u tregova te për i sinqirti, i tregova krejt, për pate nevoj me shfry zemrë, me ju tregu si gjithë shka
gjithë shka ka në këtë botë dhe po du me marrë menimet e juve, a jam të ja bo mirë me vidion, edhe qka po më këshiloni për me bo ma shumë. Kaloni mirë, falësja ma mirë shqiptari dhe fonësat më të mirë i keni. Dhe nëse jeni kunder të radhëtis dhe jeni njërës të mirë, bëjni videon like. Ta shohim sa njerëz bëhen kunder të radhëtis. Natën e mirë.